Më shumë se 24 orë luftë me flakët, është kjo panorama që të ofron ditën e sotme mali i Shëngjinit në zonën e Ranës së Hedhun. Edhe pse në fakt u duk se zjarri u vunë në kontrol gjatë orëve të paradites, vjen ende të ketë vatra të vogla aktive. Ndodhemi në anë të rrugës së re Shëngjin Velikpoj, ku vetëm pak minuta më parë kjo vatër zjarri u aktivizua duke u përhapur me shpejtësi të madhe, duke rrezikuar edhe një banesë që ndodhej shumë pranë saj. Për fatmirësisht punonjësit e shërbimeve pranë bashkisë Lezhë e po ashtu dhe forca të shumta zjarr fikse kanë vënë nën kontroll gjithçka. Gjithë shumë me lopata, me ujë, me tëna, me tube, me zjarr fikse, tëna gjithë u bën të tash. Këtën shëti bojnë, shëtë bojnë. Për shpia patë rëzik? Po, patë rëzik. Ne po më bajmë bikqyre gjithë teritorin, kjo është dhe tjera jonë tani. Presim edhe ca forca që do rrinë sonte gjatë gjithë natës. Mendoj se situata nuk do dalë më jashtë kontrolit, por gjithë se si ne do t'jemi syqel, sepse akoma jemi në emergjencë dhe ne nuk mund të garantojmë se gjithçka ka kalu. Në lidhje me situatën që shoqëroi Shëngjinin gjatë 48 orëve të fundit nga terreni, reagoi edhe deputeti i Partisë Demokratike për qarkun e Lezhës, Agron Gjekmarkaj. Zjarret e tilla nuk dominohen vetëm me vullnet pozitiv, as me lutje, kanë nevojë për pajisje, ka nevojë për mbështetje, që të ndërhyjë qeveria, sepse në qoftë se do të ndërhyjë para 3 ditësh, ne nuk do të kishim këtë situatë, por ata ishin të zënë me festivalin e tyre, me kongresin e propagandës, me luftën e brendshme, me skandalet për të menaxhuar, me hajdutritë që kanë shpërthyer kudo, dhe sigurisht nuk paten as sy as vesh për banorët e Shëngjinit dhe për zjarrin që po i kërzonte. Zjarri po ashtu përshkallëzoi edhe në këtë zonë tjetër të malit në Shëngjin, ku ishte shumë pranë cisternave të gazit, por fatmirësisht dhe gatishmëria e menjëhershme e forcave zjarrfikse e ndërhyrja nga ajri bëri të mundur lokalizimin e plot të vatrave të zjarrit. Për Top Channel, nga Shëngjini, Brigjilda Deda.